Të ftoj një njeriun tonë shumë të nderuar dhe të respektuar të Durrësit, kryetarin e parë të Partisë Socialiste të rrethit të Durrësit, deputetin për tre mandate rresht për rrethin e Durrësit nga 1992 deri në 2005, zotin Bardhyl Agasi. Pas kaq vitesh të kthehesh në këtë pallat, ku dikur ndjenim mbi supet tona shkopinjtë e policisë berishiane. Dhe sot ne shohim gjithë këto fytyra të qeshura, plot entuziazëm, plot optimizëm, edhe, po, më fal, me besimin e plotë që Partia Socialiste akoma më tej do të arrijë në sukseset e saj me në krye kryetarin tonë të partisë, Edi Ramën. Para dy ditësh, shumë nga themeluesit që janë të pranishëm këtu, morën pikërisht këtë fletë mirënjohje me firmën e kryetarit tonë të dashur. Dhe natyrisht mund të ketë edhe të tjerë. Dhe madje, e gjithë salla mund të meritojë këtë fletë mirënjohje nga gjithë themeluesit. Sepse vërtet ka qenë një heroizëm në atë kohë, kur është kriju Partia Socialiste edhe në Durrës, mund të them që ishte një terror i vërtetë. Ishte trimëri, heroizëm të pranoje të ishe anëtar i Partisë Socialiste. Dhe nga viti në vit, nga çdo zgjedhje, Partia Socialiste e rriti ndjeshëm forcën e saj. Mjafton vetëm një fakt, me humbjen që patëm në 92-shin, ishte pikërisht sepse ne s'kishim as komisionerë nëpër qendrat e votimit. Kaq presion i madh ishte. Vishin mjekë, vinte një doktor i nderuar si Anastas Qerimi, me lot në sy se ishte rrah në komisione, sa e sa të tjerë. Kurse pastaj kjo forcë në Durrës arriti rezultate që i përmendën edhe shokët edhe shoqet e tjerë, që neve sot kemi që nga 2000-shi që nuk e lëshojmë fitoren e Partisë Socialiste dhe s'kemi ndërmend ta lëshojmë. Kam një diçka për zotin Edi Rama. I dashur Edi, unë po flas me gjuhë shoqërore. Ju na nderuat vërtet me fletën e nderit që na dhatë si themelues për këtë histori të lavdishme që ka partia jonë. Me këtë rast, e thashë edhe para dy ditësh, ka ardhur koha patjetër që partia jonë e lavdishme të ketë historinë e saj të lavdishme, të shkruar si dokument, sepse nesër pas nesër shumë nga ne nuk do të jemi. Por, në ato fletë librit të historisë, mbetet gjithë lavdia e partisë. Çdo rreth, çdo fshat, çdo komunë duhet të kesh një histori të shkurtër, kurse Partia Socialiste e Shqipërisë duhet patjetër të ketë historinë e saj të madhe. Dhe, po, meqë ju na nderuat dhe na falënderuat, më lejo që edhe neve të të kthejmë një përgjigje. I dashur Edi, miku ynë i madh, udhëheqësi prijësi jonë i dashur. Të falënderojmë me gjithë zemër edhe ne. Sot japim certifikatën e gjithë zemrave tona për drejtimin tepër serioz, kaq të suksesshëm që po e ngren dhe po e çon kaq përpara Partinë Socialiste. Mirënjohje për ju, shoku, miku, zoti Edi Rama. Faleminderit shumë. Suksese gjithmonë. Mirëmbrëma socialistë të Durrësit, Krujës dhe Shijakut. Mirëmbrëma. Unë në fakt me shumë mirënjohje dhe me shumë respekt dua të thërras këtu në skenë zotin Sherif Daci, i cili në moshën 33 vjeçare filloi të drejtonte komunën e Bubqit dhe ishte një nga themeluesit e Partisë Socialiste në Krujë. Por Sherifi, si një mësues i mirë i biologjisë dhe i kimisë, jo vetëm që e bëri shumë mirë detyrën, po me shumë entuziazëm edukoi dhe brezat e rinj. Dhe sot që kanë kaluar më shumë se 34 vjet, ai mëson me dashuri të gjithë ata që janë nxënës, që janë komunitetit Buqak. por edhe nipërit dhe mbesat e tij, sepse gjakun socialist e ka në dehje dhe do t'ia japi të gjithëve premtimin që Shqipëria do bëhet më e mirë me Partinë Socialiste dhe me kryeministrin tonë. Faleminderit. Do të them dy fjalë, mos me mërzit. Kur po vija për këtu, më panë nja dy aty në rrugët, më thanë, për dasëm? Pse thash? Po me kostume me kollare, them dasëm shkohet. Dasëm kemi, thash, po e kam Durrës. Bëhet përvjetori 35 i Partisë Socialiste. Ishin pak nga nga e djathta, po megjithatë s'ka problem. Me kryeministrin është e dyta herë që përballem afër. Në Bubq i thash sa tualete ka shkolla, nuk i ka fshati dhe më qeshën gjithë. Unë e kisha pas me gjithë mend, ashtu ishte, sepse jo vetëm shkolla, po në Bubq u bo fshati, u kthe në qytezë, u bon shpi banimi, pallate, u ndërtua njësi administrative bashkëkohore, qendra shëndetësore e shkëlqyer, bile më i mirë se sa spitali i Gramshit. Për këtë falenderojmë kryeministrin e Shqipërisë që ka bërë një punë të shkëlqyer. Meqë jam përfaqësues i Krujës, një falënderim dhe për kryetarin e bashkisë që ka punuar tej mase. Pikë. Ka gërshetuar punën e qeverisë me punën e bashkisë. Faleminderit për këtë certifikatë që më dhatë. Mirëmbrëma të gjithë socialistëve të qarkut të Durrësit, qytetit të Shijakut dhe njësisë në veçanti qytetit të Shijakut dhe dhe njësisë administrative Rrushbull. Kam nderin, përulësinë dhe respektin e veçantë të ftoj dinozaurin dhe themeluesin e Partisë Socialiste të Shijakut, zotin Ilmi Gjeçi. Ka fituar zgjedhjet ka fituar zgjedhjet lokale në momentet më të vështira të Partisë Socialiste në komunën e Maminasit dhe e ka mbajtur për shumë kohë. Ka demonstruar që të jetë një kontribues i madh në shoqërinë si në jetën publike ashtu dhe politike dhe ka kontribuar vazhdimisht dhe vazhdon të jetë dinozauri i Partisë Socialiste të Shijakut. Faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve. Nuk di se nga duhet ta filloj gjënë po. Vitit 91, ne kur bonim mbledhjet e para, tamam si koka ime me, me, me të bardhët dhe e bardhit. Ulemi mbi thasët e pambukut sepse nuk kishim ku të shkonim. Ishim të detyruar atje të mblidhnim. Sot, Gjithmonë jemi mësuar të festojmë një ditëlindje për njerëzit, për më të afërmit, por sot jo. Sot është ditëlindja më e madhe, ditëlindja e gjithë familjes tonë, e familjes socialiste. Një familje nga e cila jo vetëm sot, por për vite me radhë, unë kam punuar disa kohë edhe afër kryeministrit, Por, kam pa entuziazmin, forcën, logjikën, mundin dhe djersën për ta çuar Shqipërinë në Europë. Atë që ne sot e ëndërrojmë më të madhe. Ju faleminderit të gjithëve. Mirëmbrëma Durrësi, edhe gëzuar 35 vjetorin e Partisë Socialiste. Në fakt kjo është një nder i veçantë sot në fakt në këto 35 vite të partisë tonë, që mu më jepet mundësia të ftoj një nga personalitetet më të shquara të kësaj partie në qytetin tonë, doktoreshën tonë, doktoreshë Iliriana Korçukun, një mjeke onkologe e cila ka shërbyer për shumë vite në qytetin tonë, duke i ndenjur pranë çdo banori, çdo familje, si në Durrës, si në Shijak e më gjerë. Gjithashtu doktoresha është një personalitet i spikatur edhe në fushën tonë politike, duke qenë se ka qenë një bashkëthemeluese e partisë tonë, ka qenë një aktiviste shumë e zjarrtë, duke konkluduar dhe në mbajtjen e mandatit në vitin 97-2001 për Partinë Socialiste. Faleminderit doktoreshë. Mirëmbrëma socialistë të Durrësit. Në një ditë jubile të ditëlindjes Partisë Socialiste, Ne mblidhemi dhe vlerësohemi nga grupi organizator për të marrë një certifikatë mirënjohje. Kjo nuk është vetëm e imja, kjo është e shumë bashkudhëtarëve, shokëve dhe shoqeve, të cilët ditën dhe panë tek programi progresist dhe strategjik të partisë që do të kishim një vizion dhe një qëllim për të shkuar në atë proces të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Pra, këtë e bënë shqiptarët, këtë e bënë socialistët, por ky program i Partisë Socialiste në zbatim të reformave, qoftë në të gjitha fushat, drejtësie, ekonomie, të gjitha, dha këto premisa të cilët i kemi për të ardhmen. Ne jemi të gjithë për familjen europiane, ky ishte qëllimi i të gjithë socialistëve. Prandaj ne jemi në atë rrugë të bukur dhe të ndritur për të vazhduar. Prandaj urime kryetar, urime të gjithë socialistëve, urime të gjithë ato të cilët bëjnë këtë punë kaq të mirë për ta çuar këtë emër të Shqipërisë në familjen europiane. Urime gëzuar të gjithëve dhe një duartrokitje për të gjithë, për atë brez që sot janë me thinja dhe punuan me aq devocion, siç e shpjeguan dhe shokët tanë, por sot ky brez i ri të bëhet mjaft krenar për të marrë këtë stafetë dhe për të vazhduar të ardhmen, së bashku me kryetarin. Edhe një herë gëzuar ditëlindjen. Mirëmbrëma të gjithë socialistëve të qarkut Durrës, mirë se keni ardhur në këtë festë të madhe të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Edhe unë si kolegët e mi kam privilegjin dhe kënaqësinë e madhe t'i shpreh në emër të Partisë Socialiste të Shqipërisë mirënjohjen e madhe një tjetër figure të nderuar të qytetit të Durrësit, po njëkohësisht dhe figurë e shquar e sportit shqiptar dhe konkretisht mjeshtër ndërkombëtar i shahut, zotit Fatos Muço. 11 herë kampion kombëtar i shahut. Me talentin, inteligjencën dhe përkushtimin e tij ka përfaqësuar Shqipërinë në arenën ndërkombëtare me shumë dinjitet, duke ngritur lart emrin e Shqipërisë. Përveç këtyre dhe me punën e tij si pjesë e bashkëthemeluesve të Partisë Socialiste të Durrësit, ka kontribuar shumë për komunitetin durrsak dhe gjithashtu ka kontribuar që ne të lartësojmë vlerat që ka kjo familje e madhe politike. Faleminderit. Ç'është e vërteta, gjithë kronika ishte e jashtëzakonshme. Fjalët e miqve dhe shokëve ishin një kujtesë e madhe e paharruar në asaj çka ka ndodhur në fillimet kur u krijua Partia Socialiste. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë edhe unë vetë kam pas një karrierë në sport shumë të lavdishme dhe pikërisht në vitin e fundit kisha fituar një turne të madh në Athinë të Akropolisit edhe kështu dhe në Olimpiadën Botërore nuk kisha bërë asnjë humbje gjithë Olimpiadën. Edhe në kulmin e moshës time, 39-40 vjeç të karrierës time, unë që simpatizohesha, më doshin shumë gjithë durrsakët, gjysma e qytetit nuk më fliste me gojë. Kishte nga ata që vinin më thonin, më fal Fatos thoshin, por na thonë ato mos i fol atij se ai është socialist. Ka qenë një tmerr i vërtetë. Nuk dua t'i tregoj shokëve të mi se ato e dinë gjithë historinë që kemi kaluar ne, por ju socialistët që jeni sot keni një fat shumë të madh, sepse keni ditur të zgjidhni atë parti e cila unë në atë kohë rrija i ndrojtur, por sot jam shumë krenar. Jam shumë krenar për atë që Partia Socialiste ka arritur në gjithë këto vite, Mos harroni një gjë që unë jam rritur në Tiranë. Ajo Tiranë e ndyrë nuk shkoje dot te Banka e Shqipërisë, nuk shkoje dot përballë Dajtit, nuk kaloje dot te Lana. Ajo kryevepër e ndërtuar nga kryetari jonë Edi Rama është një mrekulli, një mrekulli e vërtetë sot. Do t'i uroja vetëm kryeministrit dhe Edi Ramës suksese. për të realizuar futjen e Shqipërisë në Europë. Ai i ka realizuar të gjitha. Tiranën e bëri, Shqipërinë e bëri, po bëri dhe Europën, pastaj të iki vetë se ka nevojë dhe Europa për Edi Ramën. Faleminderit edhe gëzuar!